Lodi më ngacmoi pak me një gjatë bisedës me këtë pjesën e trajnerave apo instruktorëve online. Janë bërë pafund njerëz secili të japin online. Ti mendon që nuk funksionon? Kush është bërë jeta? Jeta është tani Instagram, Facebook, online, dhe ajo do ecë dhe ne do t'i përshtatemi. Pa funksionon. Dhe ne jemi duke ju, unë nuk jam duke ju përshtat në fakt. Është biznes, është kryer në biznes. Unë personalisht, pavarësisht që jap këshilla online, unë nuk jam për online. Unë personalisht. Sepse jam, kush është profesionist, do t'a preki tjetërin, njeri unë, që është duke i bërë ushtrimin. Është shumë e rëndësishme teknika se si ti e bën. Ti mund të më shikosh mua në video, pa e bën teknikisht mirë, sepse teknika është gjëja kryesore. Ne kemi shumë shembuj që na kanë ardhur nga palestra të ndryshme, nga instruktorë që... Të dëmtuar. Super të dëmtuar, dhe të dëmtuar... Ti do, një, ne të marim qafë, unë gjithmonë them, profesori i fizikulturës është shumë i rëndësishëm, si që është matematika është dhe i fizikulturës. Fëmin tënë të merë në qafë, të bëmë një hernje, të bëmë shtullën kurizore, të bëmë gjunin, të bëmë një legament, duhet tjetë mi fjerë në ushtrim të detajuar, kjo është, pra ndër nuk jam për online. Është tani online, zdumë, duhet i përshtatim, po unë personalisht shumë pak. Dhe po ta kem e dua kështu e do fizikisht ta kesh aty. Që ta shikoj sepse është teknika shumë e rëndësishme. Teknika një ushtrim i gabuar pa peshë, jo me peshë, me peshë kur ndigjoj pesha femrat të frikshme. Është vërtet. Që bën skotet me ku diun se çfarë? Një teknik pa peshë, shtylla kurrizore. O zot, shumë kemi kujdes shumë. Unë personalisht programin online e kam aplikuar. Është krijuar një platformë, është një platformë prandaj. Dhe me anë të asaj platforme ata mund ta punojnë në çfarëdo lloj ore të ditës. Janë ushtrime të thjeshta, sepse ato do bëhen në kushte shtëpie kryesisht, me llastik, me pesha të vogla. Me shishe ujë. Funksionon sigurisht.